Një situat kaotike është krijuar në pikën e kalimit kufitar në Kakavi. Mbi 10 kilometra është radha nga automjetet që presin të kalojnë kufirin drejt tokës greke. Qytetarët shprehen se kjo nuk ka ndodhur asnjëherë, ku radha e makinave shkon deri në afërsi të fshatit Jorgucat. Në mesin e personave në radhë janë edhe gra, shtatzëna dhe fëmijë të vegjël. Mos ushqyerja për orë të tëra dhe temperaturat e larta deri në 40 gradë Celsius kanë rënduar edhe më shumë orët e gjata të pritjes. Pres nga mëngjesi këtu, jam nga ora 10:00 natës, edhe jam shtatzanës, më lënë asnjëri. Jashtë i kaluan 4-5 shtatzanë tjera, ma nuk më kaluan, jam 8 mushe dhe përpres këtu shumë orë, edhe jam shumë shumë lotë. Kemi njërë të smurë. Ku është tedi? Parken i ngron, nga dje. As një gje, as uj, as tualet. Bravo, bravo. Kjo është tedi shqiptar, që na bën neve. Sa orë ka që është unë mes asfalt? Vision Plus kontaktoi me policinë e shtetit e cila konfirmoi se nga pala shqiptare janë shtuar sportelet, por problemi mbetet tek masat e ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë Greke për shkak të COVID-19. Situata e pazakont ka nisur nga fakti që pas datës 16 gusht, kushdo që shkel në Greqi do të karantinohet për 7 ditë, gjë që ka bërë që të gjithë shqiptarët që jetojnë atje të dynden për të kaluar kufirin para kësaj date. Qytetarët po presin në radhë që prej të entes për shkak të masave të marra nga autoritetet e vendit Qin me qëllim parandalimin e përhapjes së virusit, ku një prej tyre është bërja e tamponit, gjë që ka shkaktuar grumbullime të mëdha njerëzish. Jeni me familjen? Me familje, po, me fëmijët e mi. Ku i ke mbajtur fëmijët? Ku i kam mbajtur në rrugë? Një edhe një tjetër. Dy. Gazum. Jemi në mshirë të fatit. Temperaturat e larta kanë krijuar shqetësime tek qytetarët dhe për këtë është dashur ndihma e spitalit të Gjirokastrës. Pika e kalimit të Kakavijës funksionon vetëm gjatë ditës, pasi nga ora 22:00 deri në orën 6:00 në hyrje dhe në dalje të Greqisë ndalohet kalimi. Ndërsa nga 16 gushti çdo shtetas që do të hyjë në territorin grek përmes këtyre dy pikave kufitare do të karantinohet për 7 ditë.